Shikues të nderuar, mirë mbrëma, kjo është edicion i lajmeve i orës 23 këtu në RTK. Në Kosovë ka kohë që flitet për reformës zgjedhore, por deri më tani ka munguar dakordimi partive politike. Tani, partit në opozit kërkojnë që të ketë konsensus të gjerë politik për këtë reform pasi një gjë e tillë është kërkese vazhdueshme edhe e bashkimit evropian. Ndërkohë, partin pushtet deklarojnë se është koha që kryetari kuvendit të nisë punën për krijimin e grupit punues. Reforma zgjedhore është një nga kërkesat e vazhdueshme të bashkimit evropian ndaj Kosovës. E ky proces mund të bëhet vetëm nëse arrihet konsensus i gjerë politik. Këtë po e kërkojnë partitë në opozitë, por thonë se vetëvendosje nuk po tregon vullnet për konsensus për asnjë prej temave me rëndësi. Për çështjet e reformës duhet të ketë një gatishmëri më të madhe të aktorëve politik, të forcave politike, po veçanërisht qeverisë që ka shumicën që tulet të bashkëbisedoj me partitë politike në Kosovë që të përcaktuar modalitetet se si ne do t'i qasim me këti procesi transition. Në LDK thonë se reformimi i sistemi zgjedhor është i domosdoshëm për rrugën evropiane të Kosovës, me që është kriter që duhet plotësuar. Duhet të formohet një komision ad hoc prej deputatëve të kuvendit, i cili duhet të udhëhiqet nga opozita, të barazohen pozit-opozit, të kenë të gjenë konsenzusin dhe të merret një vendim. Edhe në AK thonë se reforma elektorale duhet i bëj bashk të gjitha partitë e të nxjerrin një dokument me të cilin do të pajtoheshin të gjithë. Tash duhet me qenë një konsensus i plot në mes të subjekteve politike parlamentare, dhe ku kush nuk e ka shumicën e votave, duhet të jetë nga një përfaqësues i secilit subjekt politik në mënyrë që ta bëjmë një reform të mirëfillt. Vetë zëvëndës kryeministri Besnik Bislimi ditë më parë tha se është momenti që krye parlamentari të filloj angazhimin në këtë drejtim. Tani është një momentum shumë i mirë që me rifillu angazhimi, i takon kryetarit Kuvendit Republikës Kosovës që ta nisë iniciativën për krijimin e grupeve punëse dhe të gjejmë modalitetin më të mirë që gjithë së bashku të japim kontributit ton për me nxjerrë një reform elektorale që i adreson nevojat e vendit. Në prillin e vitit të shkuar, para zgjedhjes së presidentes, partia në pushtet pati tentuar që ligjin për zgjedhje ta ndryshojë me procedura të përshpejtuara pa konsultime, që ka pati ngjallur reagim të gjerë, e opozita e pati quajtur shantazh të hapur këtë. Në Serbi, sot u votua një herësh për president, parlament dhe pjesërisht për ato lokale. Beogradi zyrtar kërkoi që ato të mbahen edhe në Republikën e Kosovës për të votuar ata që kanë dy shtetësi. Megjithatë, pas refuzimit të një kërkese të ngjashme për referendumin e Serbisë të mbajtur muaj më parë, kjo është hera e parë që qeveria e Kosovës refuzon mbajtjen e zgjedhjeve serbe në territorin e saj, duke ofruar mundësinë që votimi të bëhej me postë ose nëpërmjet zyrës ndërlidhëse të Serbisë në Kosovë. Për këtë arsye, ata që ishin të interesuar të votonin, u desh të shkonin në Serbi. Filluan të mblidhen herët në mëngjesin e së dielës në qendër të Gračanicës. Destinacion kanë kur shumë lim për të votuar në zgjedhjet e Serbisë. Nga zgjedhjet presidenciale, parlamentare e lokale, thonë se presin të bëhet më mirë. Nga zgjedhjet presim më mirë për ata, por edhe për ne që jetojmë në Kosovë. Po, nga këto zgjedhje presim diçka më mirë për shtetin tonë. Është pak e vështirë të shkohet në Kurshumli për të votuar, por të gjithë po shkojmë atje. Autobuset u mbushën plot dhe në mënyrë të organizuar, serbet e Kosovës u nisën drejt Serbisë. Organizimet e tilla pati edhe në vendet e tjera të Kosovës, sikurse nga Mitrovica e Veriut. Organizimet e ngjashme pati edhe nga Gorazdeci i Pejës. Me autobus dhe automjete private, shtetasit e Kosovës me shtetësit e dyfisht që deshën të votojnë, shkuan në qendra të Serbisë për të votuar. Shumë prej shtetasve të Kosovës me shtetësi edhe të Serbisë janë nisur edhe nga stacioni autobusëve në Leposaviqe Mitrovicë, duke kaluar në përmjet pikës kufitare në Jarinj. Policia e Kosovës në aspektin e sigurisë vlerësoj se situata ka qenë tërsisht e qetë. Me transport të organizuar nga stacioni autobusve e disa me vetura, qytetarët serb u thuan drejt rashkës në Serbi, në përmjet pikës kufitare të Jarinjes. Pas refuzimit që i bëri Kosova Serbis për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare, presidenciale dhe atyre lokale, sot pika kufitare e Jarinjes kishte më shumë punë. Kjo pasi që qytetarët shumë të serb të Mitrovicës e Veriut ja kanë mësyr rashkës për të hedhur votën e tyre.
Së paku 30 autobus me shteta serb të Kosovës shkuan drejt Serbisë në orët e para të mëngjesit të së dielës, ndërsa vetëm në pikën kufitare të Jarinjës u pan shumë autobus e vetura që paradite delnin nga Kosova. Po shikoni, realisht nuk pres diçka, asgjë, vetëm të bëjmë disa kilometra, ta humbim ditën, por si qytetar duhet ta kryem detyren. Nuk shkoj për të votuar me autobus, sepse jam i moshuar, por do të shkoj me vetur. Asnjë problem nuk pres, do të shkoj të përmbush obligimin qytetar. Gjatë ditës, ata që votuan, u kthyen në vend banimit e tyre në Mitrovicën e Veriut. Mirë kam kaluar, shumë mirë, isha atje dhe votova. Unë punoj në shtëpinë e kulturës dhe dëshiroj të ketë ardhme më të mirë për të gjithë serbët e Kosovës. Policia e Kosovës deklaroi se në daljen nga Kosova drejt Serbisë, në dy pikat kufitare në Jarinj dhe Brnjak, kishte pritje që janë shkaktuar për shkak të punës në ngadalësuar nga autoritetet serbe, duke aplikuar hyrjen vetëm me një korsi, si dhe aplikimit të procedurave të stikersave. Megjithatë, situata ishte e qetë. E gjatë ditës, ambasadori gjerman në Kosovë, Jon Rohde, dhe së bashku me ambasadorën e Francës, Marie-Christine Butel, vizituan pikën kufitare në Merdar. Ambasadori Rohde deklaroi se ka vërejtur një bashkëpunim të mirë mes autoriteteve të Kosovës dhe të Serbisë për të amundsuar votuesve serb të shkojnë për të votuar atje. Ambasadori deklaroi se Kosova ka vepruar siç ka premtuar, duke rritur personeli në pikat përkatëse kufitare, duke mundësuar që në mënyrë të qetë votuesit të shkojnë të votojnë në Serbi. Edhe shefi e Uleksit ka bërë të ditur se qarkullimin në pikalimet kufitare mes Kosovës dhe Serbisë po vijon pa vonesa dhe pa incidente. Me vendim të qeverisë së Serbisë, shtetat si të Kosovës që kanë shtetësi të dyfisht patën mundësi të votojnë në Rashk, Tutin, Bujanoc e Kurshumli. Në 26 vend votimet e destinuara për serbët nga Kosova janë hapur me kohë në Serbi. Ata votuan në Rashk, Bujanoc, Kurshumli dhe Tutin. Nga stacioni kryesor i autobuseve në Mitrovicë, pak para orës 8 të mëngjesit të së dielës, më shumë se 20 autobus janë nisur për në Rashk. Autobuset ishin kryesisht me shenja RKS dhe të gjithë janë të shënuar me numra rendor. Në vend votimet në Rashk, të cilat ishin të destinuara për votimin e serbëve që jetojnë në zonën e Veriut të Kosovës, një numër i madh i votuesve kanë filluar të arrijnë pak para orës 9. Janë raportuar edhe për rradhë të votuesve që prisnin para vend votimeve. Bëhet e ditur se ndalimet janë shënuar në pikat kufitare për shkak të rritjes së numrit automjeteve dhe autobusëve, të cilët janë nisur nga zonat serbe drejt qyteteve të Serbisë. Shqiptarët në Luginën e Preshevës rrezikojnë të mbesin pas një mandat në parlamentin e Serbisë. Kjo për shkak se pragu është rritur shumë për shkak të numrit të madh të votuesve në Serbi, derisa në Luginë ka pasur dalje shumë të vogël të shqiptarëve në zgjedhje. Më gjërësisht ndjekim ne tani kronikën e gazetarit Alban Selimi dhe kamermanit Mumin Jashari, të cilët që nga mëngjesi kanë ndjekur procesin zgjedhor në Luginë. Nga ora 20 ka përfunduar procesi zgjedhor në Luginën e Preshevës, sikurse edhe në gjithë Serbinë. Në Serbi, dalja është dikun rreth 60%, derisa një numër shumë i vogël i votuesve është paraqitur në Luginën e Preshevës. Zyrtarët politik në Preshevë shprehen pesimist nëse do të kalojnë pragun për të qenë në parlamentin e Serbisë. Kemi disa rezultate preliminare, akoma nuk janë përpunuar gjitha vendvotimet dhe në bazë të kësaj që kemi Koalicioni Shqiptarëve të Luginës do të ketë në Preshevë Bujanovës dikund 8200 vota, kemi edhe 2-3 vend votime më të mëdha me i përpunu, dhe nuk i kemi votat e Medvegjës. Natyrisht ne presim një numër zakonisht të votave të shqiptarëve që jetojnë nëpër Serbi, por këto vota me siguri sonte është vështirë të përpunohen. Lista tjetër, sipas asaj që ne kemi si informata, ka në Preshevë dhe Bujanovës dikun 2200-2300 vota, pra as nuk mund futet në garën për një deputet, kurse ne akoma nuk e kemi të sigurt një mandat. Pra presim rezultatet e Medvegjës dhe ato që du të përpunojnë për Serbi. Si pas informacione dhe rezultatit preliminar që posedon shtabi alternativës, ne mund themi se për fat keq shqiptarët nuk do të kenë përfatësim në Parlamentin Republikan, dhe kjo ndodh pikërisht për shkak të egove,
të disa liderve, sidomos egos e Shqip Kamberit, i cili shkeli parimet të vendosura në vitin 2020. Derisa ende nuk ka rezultate përfundimtare dhe numërimi i votave po vazhdon, serbët lokal në Bujanoc kanë filluar festën qysh në orët e mbrëmjes. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka deklaruar se sipas raportimeve 6.000 shqiptarëve në Serbi u mohua e drejta e tyre themelore për të votuar për shkak të fushatës së qëllimshme pasivizuese të Serbisë për spastrim etnik nëpërmes mjeteve administrative. Ajo në një postim në Twitter ka shkruar se komuniteti i mbar ndërkombëtar, duhet të dënoj fytyrën e vërtetë të autoritarizmit të Serbisë. E ministri i punëve të brendshme të Kosovës Gjelal Sveçla ka thënë se gjatë ditës së sotme është të punuar me kapacitetet e shtuara policore në të gjitha komunat dhe pikat kufitare për të mos krijuar pritje të gjata e të cilat kanë kaluar pas një problem apo incident. Në një postim në Facebook, ministri Sveçla thotë se suksesi i ditës së sotme është në masën më të madhe fal punës së policëve koleg të Enver Zyberit, i vrar 11 vjet më parë gjatë një aksioni të njësisë speciale të policisë së Kosovës për t'i vendosur nën kontroll pikat kufitare në veri, Jarinj dhe Vërnjak. Raportuesja e Parlamentit Evropian për Kosovën, Viola von Kramon, ka reaguar pas raportimeve se shqiptarët përfshihen nga lista e votuesve në Serbi. Ajo kërkon që rastet e tilla të përfshihen në raportin para prak të misionit vëzhgues të zgjedhjeve, por edhe në deklaratën e Parlamentit Evropian. Von Kramon u përgjigjë kështu ndaj ankesës së Teuta Fazliut, e cila ka bërë të ditur në Twitter se nuk ka mundur të votoj pasi është fshirë nga lista e votuesve, ndonse është nga Bujanoci. Të gjitha qendrat e votimit në Serbi e ku të drejtë vote patën 6.5 milion qytetar, u mbyllën orën 19:00. Për të mësuar më shumë rreth procesit të sotëm të votimit, do të flasim tani me gazetaren tonë në Beograd, Ana Mari Repić. Përshëndetje, Ana Mari. Përshëndetje. Ana, sa është përqindja e daljes në këto zgjedhje në bazë të dhënave pas orës 19:00? Sipas organizatave që monitorojnë zgjedhjet, kanë dalur rreth 60% të votuesve, qytetarët me të drejtën vote. Votimi, në fakt, ka vazhduar deri në vonë, deri edhe pas orës 21, sepse ka pasur radhë të gjata të qytetarëve të cilat kanë dashur të votojnë. Gjatë ditës janë shënuar edhe tensione të shumta dhe disa incidente, sulme ndaj një lider opozitar, pastaj sulme ndaj një deputet të partisë Vučićit dhe disa parregullsi të tjera në 10% të vendeve. Ndërsa sipas komisionit zgjedhor, procesi është mbajtur në mënyrë të rregullt dhe disa incidentet nuk do të ndikojnë në procesin. Opozita ka vlerësuar se ka pasur shumë parregullsi dhe gjithashtu edhe sipas tyre rreth 60% votuesve kanë dalur në zgjedhje. Ana Mari, a janë publikuar ende rezultatet preliminare dhe kush mund të jetë fituesi i zgjedhjeve? Po, tani janë duke publikuar, mirë po ajo që ka ndodhur sonte është diçka e papritshme dhe kjo është që Komisioni Zgjedhor ka përfunduar punën. Dhe ata kanë paralajmëruar se nuk do të publikojnë rezultatet preliminare deri nesër në orën 20. Mirë po mund të përcjellen rezultatet në faqen e internetit të tyre. Ajo çka jemi duke ndjekur tani janë rezultatet nga organizatat të cilat monitorojnë procesin, edhe votimit, edhe procesin e votave, dhe këto janë organizatat Ipsos dhe CESIT. Si pas tyre, partia e Vučićit në zgjedhjet parlamentare ka fituar 43% të votave, pastaj grupacioni opozitar të Bashkuar për Serbinë ka fituar 13% të votave, Partia Socialiste të Dačićit ka fituar 11%, pastaj koalicioni NADA
5.4, ndërsa koalicioni i së majtës së gjelbër ka fituar 4.3%. Dhe dy partitë opozitës që vinë nga djata ekstreme, partitë nacionaliste më shumë kanë treguar që se kanë fituar mandate në parlament, ndërsa si pas këtyre rezultateve edhe koalicioni i shqiptarëve të Luginës Shaip Kamberit ka fituar një mandat. Mirë po, këto janë rezultatet deri në këto momente. Në zgjedhjet prezidenciale, nga 60% i votave, Vučić i numrimit të votave, Vučić ka fituar 59%, ndërsa kundër kandidati i tij Zdravko Ponoš 17% të votave. Opozita ka njoftuar se ka shumicën në Beograd, mirë po opozita është ndarë në disa partitë dhe tani do të shihet një parti a do të shkon me opozitën apo do të shkon me partinë e Vučićit në qytetin e Beogradit. Dhe këto janë rezultatet deri në këto momente. Po pra, pritet të shihen edhe koalicionet që do të bëhen. Faleminderit, Ana Mari, për kohën që ndatë për ne. Dhe shikues të nderuar, krahas zgjedhjeve nacionale, sot u votua edhe për pushtetin lokal të Medvegjës. Pra mbesim edhe më tej me ngjarjet në Serbi. Shqiptarët atje morën pjesë përmes dy listave zgjedhore për kuvendin për këshilltar me synimin që përmes dy listave të fitojnë një numër sa më të madh të vendeve në asamblen komunale. Për të mësuar më shumë rreth pjesëmarrjes së shqiptarëve në zgjedhjet e parakoshme në Medvegj, do të lidhemi tani me Femi Beha nga grupi i kandidatëve për këshilltar nga Partia Demokratike. Përshëndetje, zoti Beha. Përshëndetje, faleminderit për kohën. Si shkoi sot procesi në Medvegj? Po, procesi në Medvegj, procesi zgjedhor ishte i qetë dhe pa incidente. Dhe i sanonën tjetër përgjigja për pjesëmarrjen në zgjedhje, si për mos e shqiptarëve, ishte e vogël, sepse nuk i përgjigjen ftesës në numër aqë sa na mendonim se do të kemi në këto zgjedhje. Pra, zoti Beha, sa ishte pjesëmarrja dhe a mundet që shqiptarët të arrinë më shumë vende në asamble, si pas jush? Pjesëmarrja e numrit total të votuesve shqiptarë në Medvegj sot është dikon rreth 430 shqiptarë të cilët votuan për asamblen komunale. Rezultate për pjesëmarrjen e sërbëve nuk kemi, sepse ende Komisioni Zgjedhor Komunal nuk i ka përpunuar të lënat. Mirë, po ne këto rezultate kemi marrë nga vëzhguesit tonë të cilët kemi pasë në teren. Do thotë, si pas këti rezultati, shqiptarë do të kenë tre këshilltarë në kuvendin komunal, Partia Demokratike për Medvegjën do të ketë dy këshilltarë dhe Partia për Veprim Demokratik, Shaip Kamberi, do të ketë një këshilltarë në kuvendin komunal. Me gjithatë, zoti Beha, si problematike, po shihet largimi i nga listat e votuesve të rreth 6.000 shqiptarëve për shkak të pasivizimit të vendbanimit. Si pas jush? Po, problemi më të madh në Medvegj ka shkaktuar pasivizimi i adresave dhe shlyerja nga regjistra civil të shqiptarëve, ku kishmi rreth 6.000 shqiptarë me të drejtë vote, derisa sot kemi rreth 1.200 shqiptarë me të drejtë vote, nga të cilët shumica e tyre, që ndoshta që 30 vjet nuk ka qenë në Medvegj, dhe një pjesë e madhe e atyre të cilët apo një numër i madh i atyre të cilët kanë vdekur dhe nuk i kanë pasuruar nga regjistra zgjedhore, çka real dikon rreth 700 votues kanë mbetur në lista zgjedhore për kuvendin komunal të Medvegjës. Zoti Beha, faleminderit shumë për kohën që ndat për edicionin e orës 23 në RTK. U kthehemi informacioneve në vend. Sot rreth mesditës një punëtor i keci gjatë kryerjes së detyrës është aksidentuar për vdekje nga një veturë në Podujev. Indieri ka pësuar lëndime të rënda dhe është dërguar me urgjencë në ÇKUK, por përkundër përpjekjeve të mjekëve nuk ka arritur të mbjetoj. Keci shpret rënditjen duke kërkuar ndriçim të rastit. E kur jemi tek Keci, punëtorët e saj sot dolën në fshatin Shajkoc të Podujevës. Ky fshat me 320 shtëpi ka më shumë se 24 orë që ballafaqohet me mungesën e energjisë elektrike. Kjo për shkak se moti i keq ka dëmtuar disa shtylla. Pavarësisht motit të ligë e me shi, ekipet e Kecit kanë dalë në vendin e ngjarjes.
Rëzimi e me pas rivendosje disa shtyllave të rrymës ka bërë që fshati Shajkoci Podujeves të mbetet për më shumë si 24 orë pa energji elektrike. Problemi është shumë i madhë. Problemi për kemë shamull që 24 orë s'ka rrymë, është Ramazan, të loshe, më qunë shifër, iftar, fëmija të në spodërohen, që të sërën shumë trona. Nga jere fort, shtyllat e vjetra janë dëmtuar. Shrati jo nuk ka që 24 orë rrimë, 5 dhjeshtë me gjithë, o shka ku është për shkak defektit. Sa defekt është? Defektit që për ka qenë frime madhe, edhe bandera shtyllat dhe mone rrimës janë rëzue, tash pështërës që dhe punëtorës janë duke punuar për me skanue defektin. Keni informacion kur do të sanohet këj problem? Por ne nuk e kemi defekt kur, dhe sa të përpunohet sa abunet, por nuk e dimi kur, fshati jonë dhe dy fshata për rrath janë mjetë për rrim, është hertica dhe sërdulli. Fshati Shajkoc i Podujeves ka rrëth 320 shtëpi e me mbi 2000 banorë. Kompania publike operatori sistemi transmisioni dhe tregu është para kolapsit financiar për shkak të kostos së lartë për pagesën e rrymës në 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Zëdhënësja e kësaj kompanie Zana Bajrami Rama deklaroi se si pasojë situatës së pasgjidhur në pjesën veriore të Kosovës si dhe e obligimeve të pashlyera të paleve. Gjendja financiare e kostit është jashtëzakonisht e rënduar. Kostoja totale financiare për pjesën veriore të Kosovës për vitin 2021 ishte rreth 41 milion euro. E në fshatrat e Drenicës nuk kanë shumë probleme me rrymë, sa kanë probleme me mungesën e ujit të pishëm. Komuna e Skenderajt nuk ka buxhet të mjaftueshëm për ta zgjidhur këtë problem për 52 fshatra. Andaj kërkon nga qeveria që t'ja aprovoj kërkesën për ta përmirësuar këtë situatë. Megjithatë, deri më tash nuk ka gjetur përkrahje. Hajriz Mëziun nga Marina po bëhet gati të udhtoj me vetur për në Skënderaj që ta siguroj ujin e pijes për familjen e ti, sepse ka dy dekada që përballet me mungesë të ujit. Po shkoj me morë uj për pije. Kur gjithë tjetër. Në kem në ujë dhe s'kem pa tjetër na duhet më shku me morë, se absolut nuk jem gjendje me pi këta uj këto ofër. Me të njëtin problem, balafaqohen edhe banorët e fshatit Rezal, po ashtu të Skënderajt. Agje Mahmeti, edhe pse i ka të hapura dy puse në oborrin e ti, ai nuk e ka të zgjidhur problemin e ujë të pijes. 44 vjeto që këtë banor pa pitë ujtë. Past 10.2007 në qilë, që këtë banor. Po këta ujë nuk pijet, on 52 metra fellë. Na, shkojmë, Skënderaj morëm ujë. Pavarësisht shtrirje se gypave të ujit në për disa vendbanime nga komuna, kryetari Fadil Nura thot se nuk kanë mundur të zgjidhin këtë problem për shkak të pamundësisë rritjes së kapaciteteve nga burimi i ujit në Mitrovicë. Duke parë këtë gjendje, komuna e Skënderajt e kishte dërguar në qeveri për të financuar projektin e furnizimit me ujë, por nuk ka gjetur mbështetje. Ka qenë një projekt i hartum detal, një projekt i cili ka qenë në procedurat prokurimit në kodrë të Ministrisë Planifikimit Hapsinor, dhe arsye pse është hjek, më të vërtit është për keqë ardhje, për faktin sepse është një projekt që furnizon mbi 52.000 banorë me ujë të pijes. RTK ka marrë një përgjigje edhe nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës. Ky projekt është larguar nga buxheti për vitin 2022 për shkak të shkeljeve të shumta të gjetura nga grupi punues për projektet kapitale në fushën e ujrave. Kreu i komunës Fadil Nura ka thënë se do të presin nga qeveria se do të reflektojnë në këtë drejtim, sepse uji është jetik për ta. E deri në një vendim tjetër, mijëra banorë të komunës Skënderajt do të përballen me mungesën e ujit të pijes. Rrugët magistrale të dëmtuara që lidhin qytetet të ndryshme paraqesin shumë probleme për qytetarët, ndërsa nga Ministria e Infrastrukturës bëjmë dije se shumë shpejt do të fillojnë me riparimin dhe mirëmbajtjen e tyre. Shumë nga rrugët magistrale në Kosovë konsiderohen të dëmtuara dhe po paraqesin pengesë shumë qytetarëve. Një rrugë tillë është edhe ajo që lidh Prishtinën me Ferizajin, përkatësisht nga Prelezi deri tek fshati i vjetër. Qytetarët po ankohen për gjendjen e kësaj rruge. 5 km rrugë të i prelezi dhe në fshat vjetër, edhe sot një gjendje vishë me shtru.
rruga magistrale faktikisht është kjo pjesa që fillon prej Prelezit edhe përfundon në fshat vjetër, është në gjendje të mërshme. Dje kom ra në grup, edhe kemi përfundu te automekaniku dashtë me ndërrug një gumë. Rruga është katastrofë. Pësh katastrofë është. Gropa tje, deri te ura, do më thonën, mas pak të janë 3.000 sopa grope. Ndërsa, si pas zëvëns ministrit Hysen Durmishi, është në përfundim të kontratave për 14 lote në 7 regionet e Kosovës për mirëmbajtjen intensive. Për këtë vit, do të mënohemi që të bëjmë sanimin për mes kontratave të mirëmbajtjes. Tash jemi edhe në procedur për 14 lotë të kontratave të mirëmbajtjes në 7 regionet e Kosovës dhe kemi planifiku që njëra nga këto lotët jetë kontratë që ne e quajmë mirëmbajtje investive. Si pasoj e rrugve, deri në fillim të punimeve në rregullimin e tyre, ngasësit duhet të kenë kujdes të shtuar. Imazhe tronditëse dolën në dritë nga Buqa e Ukrainës, ku të paktën 20 civil shihen të vdekur në një rrugë të vetme. Imazhet u kapën nga Associated France Press në të njëjtën ditë, kur Ukraina e shpalli qytetin të çliruar nga trupat ruse. Ndërsa forcat e Moskës tërhiqen nga zonat afër Kievit, dëshmitë e vrasjeve civile pushtohen. Gazetarët në qytetin Buqa jashtë Kievit kanë gjetur të paktën 20 trupa të shpërndarë në rrugë. Ndërkohë, një varr masiv është zbuluar në qytet. Trupat u varrosën fillimisht në ditët e para të luftës thambanore, duke shtuar se i përkasin kryesisht civilve të vrarë në luftime dhe se rreth 150 njerëz janë varrosur aty. Presidenti i Ukrainës ka reaguar së fundi ndaj filmimeve në Buqa, duke thënë se ky është një gjenocid. Ndërkohë, ka reaguar Rusia, respektivisht Ministria Ruse e Mbrojtjes, e cila tha se pamjet ishin të rreme, duke thënë se asnjë banor i vetëm vendas nuk ka vuajtur nga ndonjë veprim të dhënshëm gjatë pushtimit rus të Buqës. E sekretari i përgjithshëm i OKB-s bëri thirrje për një hetim të pavarur për civilët e vrarë. Edhe sekretari i shtetit i SBA-s Antony Blinken reagoi të dielën duke thënë se Departamenti i Shtetit do të ndihmojë në dokumentimin e çdo mizorie që ushtria ruse ka kryer kundër civilëve Ukrainas. Kjo nuk është një tërheqje e vërtetë e forcave ruse, tha sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, duke paralajmëruar se sulmet në Ukrainë do të vazhdojnë. E në Ukrainë, rreth 70% e qytetit Chernihiv është shkatruar pas një sulmi nga trupat ruse, tha të dielën Vladislav Atrushenko, kryebashkiaku i qytetit. Pasojat e sulmit nga Rusia në Chernihiv janë të rënda, të ngjashme me pasojat në qytetet dhe qytezat të tjera, të dëmtuara rënd si Buqa, ku trupat e civilve u gjetën në rrugë, si dhe në Kharkiv dhe Mariupol, tha ai. Çështjet më urgjente me të cilat përballen banorët është përqendrimi i trupave ruse në kufirin me Bielorusin dhe shqetësimet se qyteti do të goditet me më shumë raketa dhe bomba ajrore, shtoi Atrushenko. Shikues të nderuar, ky ishte i tërë materiali përgatitur për këtë edicion. Ju falenderojmë që na ndoqët, natën e mirë.